betje mortore të paidentifikuara për vite të tëra. Kryeministri Hoti sot i ka premtuar ndihmën Institutit Mjekësisë Ligjore në përmbylljen e kësaj çështje. Hoti foli edhe për të pagjeturit, për cilët tha se do të angazhohet që të zbërthehet kjo enigmë që po e rëndon jetën e qytetarëve të vendit. Kryeministri Abdolla Hoti ka thënë se do të ndihmojnë Institutin e Mjekësisë Ligjore në përmbylljen e çështjes së 300 mbetjeve të paidentifikuara mortore të cilat po qëndrojnë në morgë. Pas vizitës që i ka bërë këtij institucioni, shefi ekzekutivit ka thënë se çështja e të pagjeturve është çështja më e ndjeshme dhe sipas tij, qeveria do të angazhohet që të zbardhet dhe përmbyllet sa më shpejt. Në ditë arshme, unë do të pranoj, besoj shpejt në zyrën time, një elaborat për nevojat që i ka instituti dhe komisioni qeveritar për personat pagjetur në mënyrë që të lehtësohet puna e institutit. Hoti tha se ditët në vijim do të organizojnë edhe mbledhje të Komisionit Qeveritar për personat të pagjetur që të diskutojnë në detaje për veprimet si shta ai konkrete që do t'i ndërmarri në mënyrë që instituti të mund të përmbyllë çështjen e mbetjeve mortore. Kjo është çështja më e ndihshme për qytetarët e Kosovës, për familjet që ende presin të dinë për fatin e familjarëve të tyre. Drejtori i Mjekësisë Ligjore Arsim Gërxhaliu e njoftoi nga afër kryeministrin me problemet që kanë. Patënderin që ta kemi kryeministrin në vizitë dhe të bisedojmë për çështjet të cilat faktikisht na brengosin tërë popullatin e Kosovës, duke filluar nga mbetjet mortore të cilat edhe më tutje janë në morgë dhe të cilat nuk janë identifikuar. Gjatë vizitës, Hoti ishte i shoqëruar nga kryetari i Komisionit Qeveritar për personat e pagjetur Rama Manaj dhe nga zëvendës ministri i drejtësisë Florian Dushi.